Si që morët vesh nga sot zyrtarisht, qarku fjerë nuk ka me gjukat apeli, sepse gjukata e apelit Vlorës, si kundrë dhe 5 gjukatat e tjera të apelit, transferohen gjitha në apelin e Tiranës, që nga tani tuti do quhet gjukata me jurisdiksion të përgjithshëm e apelit Tiranë. A ka lehtësi për qytetarët? Absolutisht nuk ka asnjë lehtësi për qytetarët. Qose ju kujtohet para 5 muajsh ne bëmë një grevë që shkoi gati nga 1 muaj, prisnim që njerëzit na besonin dhe na kuptonin, nuk na besuan, nuk na kuptuan, ajo u bë tashmë fakt. Dhe jam shumë i sigur që çdo gjë tjetër mund ndodhi, vetëm lehtësi për qytetarët nuk do ketë. A ka kapacitete të mjaftueshme gjykata e fjerit për të përballuar gjyqjet që do të vinë edhe nga lushnja? Nuk i ka kapacitetet e mjaftueshme, nuk e di se si do ta sistemojnë, por aq më pak as gjykata me jurisdiksion përgjithshëm e apelit Tiranë nuk i ka kapacitetet, ajo më pastaj gjykata e fjerit. Kemi parasysh që aktualisht gjykata me jurisdiksion përgjithshëm e apelit Tiranë do ketë 25 gjyqtarë dhe ka 35.000 dosje për të gjykuar. Këta 25 gjyqtarë nuk janë asgjë më shumë se 8 treshe gjykimi, çka do thotë që një treshe gjykimi duhet të ketë diku te 4000 dosje për të gjykuar. Me mesatare vjetore 500 dosje, imagjinoni se sa do zgjasi një çështje për të gjykuar në gjykatën e apelit. Po për veprat penale? Atëre, sipas kodit procedurës penale, të gjitha ato vepra penale me të arrestuar, praktikisht gjykimi duhet mbarojë nga 6 deri 9 muaj. A do arrit dot gjykata e apelit që ti mbyllin nga 6 deri 9 muaj? Besoj që jo, nuk e di, shohim. Sot e Amadaj, duke ju referuar dhe kohës, në vitin 1999 ka qenë, një gjithë që po. Bërë procedurat tashmë, por i këtën, a mund të themi që është një dështim të pamisu? Në 1999 duhet kuptoni e pare punës edhe atere ishte dështim, por dështim do shta që nuk u kuptua nga qytetarët, sepse numri i çështjeve dhe numri i dosjeve në blokim nuk ishte kaq sa sot. Nga 99 deri sot kanë kaluar gati 16 vjet dhe normalisht numri i çështjeve duhet të jetë katërfishuar. Dhe tek ishte dështim atëherë, sot ka përqen super dështim. Ju thash, janë 25 gjyqtarë që do gjykojnë 35.000 dosje.